Hoje comuniquemos, nós por ripartiria ose partiria e informatave të ndërshie dhe ambigendjen, por edhe zhjedhje ose thithje informata planifikim. Në politikë çdo herë ka zhjedhje, edhe çdo herë duhet me qenë aktiv. Pra nuk e dim se kur mui me qenë zhjedhje, mirë kishë qenë me qenë ma shpejt, po prapë që prapë ne duhet jemi në vazhdimësi në tema, në punë. Na jetojmë në vështirësi të ma në vendë, mënyra si udhëheqet veni mendojmë që është gabim, ka vendime që janë gabuar, marrëveshje të gabuara, edhe kërkojmë që mandati me u kryqëzohet, pra kërkojmë që vendi me shkurtë zgjedhje.